Një pjesë të dënuarve që ndodhen në institucionet e vuajtjes së dënimit së shpejti pritet të transferohen në burgjet private. Komisioni i Sigurisë Kombëtare ka miratuar ndryshimet e reja që kanë të bëjnë me të drejtat e të burgosurve. Sipas projekt ligjit të ri, të dënuarit deri në 5 vite mund të vendosen në burgjet private. Për transferimin në burgjet private përjashtohen të burgosurit në ambientet e sigurisë së lartë që janë të dënuar me burg për jetë apo krimet kundër jetës apo seksuale me të mitur. Është përcaktuar që të gjitha rregullat, pagesat, mënyra e pulsimit do të trajtohen në ADVKM-n, e cila duhet të miratohet për zbatimin ose për mundësinë e punësimit të personave të dënuar. Një tjetër ndryshim që pritet të realizohet për sa i përket të drejtave të burgosurve është punësimi i tyre jashtë ambienteve të vuajtjes së dënimit. Punësimi jashtë institucionit i të dënuarve mund të realizohet vetëm nëse lejohet nga drejtori i përgjithshëm i burgjeve, kur nuk cënohet siguria. Të burgosurit me vendim dhe të prokurorit do të dalin jashtë institucionit të shoqëruar nga personeli institucionit dhe të ruajtur nga policia e burgjeve. Gjithashtu me ndryshimet e reja, pritet që të burgosurve t'u hapet rruga për të ndjekur studimet universitare, kjo nëpërmjet sistemit online.